Përshëndetje, gjindemi në qendrën e tatovës. Çdo herë kam pyetur veten, a është shkupi më i mirë apo është tatova më e mirë? E po hajde ta shohim. Xhika më shumë tatova se sa shkupi. Kit më erat i ka. Çi xhika të më? Njerëz të mirë kina, çajo kreso. Në njerëz të mirë, po keni edhe ushqim të mirë? Ushqim të mirë. Çka keni? Çka janë specialitetet e tatovës? Kafet i kena më të mirë. Tjetër? Ka njerëz që të bëjnë mabe, gjoja. Shqiptar. Unë jam nga Korça, po janë nga Amerika, kështë që do njërë të eksin se... That's wonderful. Wonderful. Më të regoni, qka kërponi në teto? Jeni tetovar me preardje nga Korça? Jo. Jam nga Korça, kjo është mësuse. Jam nga Amerika. Jam nga Amerika. Jam nga Amerika dhe pleta që bukur gjuar. Faleminderit. Qka kërponi teto? Po jam profesoresha në shtull, për anglisht. Sa bukur e flet, bravo. Më të rego, a ke mësuar pak të to varqë? Po, si gjibësh. Edhe unë provoj të mësoj, njëjtë. Po, si, gajle, moske gajle. Gajle moske. Hazër. Me jënë shumë se unë. A din për shemu, diçka të to varqë dhe një slang? Një që pare. So you gotta learn, right? I gotta learn, yeah. Të tova ma shumë se shkupi. Ka kur gjonë, hiq valla të tova ma shumë se shkupi. Shkupi ka ma shumë, të me thonë, këtë gjonë ati. Po mu ma shumë për shemë më pëlqenjë se endat në të tovë? Jo, në të tovë s'ka kur gjonë, hiq. Se s'ka kur gjonë? Jo, se unë në shkup shkoj, të me thonë, kur shkoj, të me thonë, në java shkoj, në shkup. Në shkup këtë gjonë ati kje matë mira, këtë senet i kje matë mira, lokalet i kje matë mira. Shkupi s'ka e më hausë. Shkupi s'ka e më mirë, urna? Shkupi s'ka e më hausë. Pa shahel, një jam hau, si të me thonë, neve nuk në banë kur zhonë këtu qka e kena, ama... Po ngusna. A, të me thonë, ka tjera ka fi që shkupi që në t'ka. A më kupton, ka ma shumë gjona ka, këtu në të tofë është, që, sigurisht e vetë, bërlok. Ku shëf që, gja, ki, në shkup kësi, në qitet t'hinsh, s'ki e kësi vendin. Mu më pëlqen ma shumë shkupi. Pse të pëlqen ma shumë? Ma mire. Qika ma majrë? Po, njërzit jam pak mandrejsh e gjoja, rrugët, gjoja, kam. Kafe. Unë e mendoj se kafe t'i keni ma të majra në të. Ja. Në shkup kom ka, unë e disi jam kafe. Jam ma të mire se këtu. O, Haji, a bon një pytje me ua, bo. Po, be zë. Qika ma shumë shkupi së sa të tovë? Ka shkupi ma shumë për të tovë, po. Qka ka ma shumë? Tonat. Me dije shkupi o maj ma, i ka ma për të tovë së ma shumë. Ma shumë një? Ma shumë, po. Anë të tovë për shemu ku dilni? Të tua? Po. Në shesh? Po. Ku shëtit në shesh? Që, shëtit në shesh. Gjika ma shumë të tova se sa shkupi? Asë gjohë s'ka vabë. Pse? Po, kërita t'i kimi këtë, unë edhe... Këtë... Ju jeni matë mirët? Jo, matë mirët, po... Gjithë jeni atë mirë. Me të vërtët jeni të mirë. Në shkupi apo të tova? Për mu të tova ma e mirë pëse këtu këm gjendë. Edhe është ma e ëmbël. Edhe është ma e ëmbël, po. Qka ju pëlqen të tova? Kretë. Kupi këtë meret i ka. Të nea është horë punën të tova. Pse është? Pse? Ujnat e zi nuk i kimi kërkundi. Njëm shatër. Katastrofa të tova. Shkupi i ka këtë ato. Të nea nuk punohet kur njëse. Që qka shkisht? Përshemull, tregom... Lindje, jemi. A tregom do një frasë të to varqët që e përdorni? Si men... Dua të mësoj të to varqët, qka më kishë mësu? A, gjibojsh si... Gjibojsh... E, familjen si e kje, me shëndeta i e majrë... Qëk...